Jusufi a.s. Transmetohet që kur është konë në burg, njerëzit pse kanë desht, tani janë këthy në islam, rezultati sjelljes tina u konë. Jo që ka folë shumë Jusufi, po sjellja e tina, nëse dikush ka pas nevojë me aqu një gotë ujë, u quaj ka shërby. Nëse dikush se ka marrë gjumi, ka nejt me to pa gjumë, i ka bu muhabet, e ka shoshnu. Nëse u konë smuti, ka nejt gati. Ta më thonë, i ka fitu zemrat me sjelljen e vetë. Për këtë edhe ata e kanë dëshmuar Jusufit. Jusufi ka qenë krijesa më e bukur, mas pejgamberit alayhis salam. Bukurinë më të madhe në rrugën të kësaj për gjitha krijesa e ka pas Jusufi alayhis salam mas Muhamedit alayhis salam. Po ata si kanë thonë Jusufit, ti je shumë i bukur. Po ta kem lakmi se e bukurosh. Ka plot njerëz që janë bukur. Plot e kanë bukurinë, po sjellja është katastrofë. Për këtë kanë thonë, nëse ka dije, po këtu hinë edhe tjerat, nëse ka edhe pasuni, nëse ka edhe fam, edhe pozit, po nuk ka sjellje të mirë, asnjë nuk i vlen. Asnjë si vlen. Është e pavlefshme. Çfarë vjen e dije kur i nënshmon njerëzit. Çfarë vjen pasunia kur i përul tjerë. E këta burgosnit nuk i thanë Jusufit, po të marrën lakmi se je shumë i bukur ti. Fa bukurie të rrallë, jo. I thanë apo çum që je i sjellshëm shumë. Shumë je njëri i sjellshëm. Me këto ai ka fitu zemra. Thot me sjellje. Qeta për shembull me bëj dhurat dikuna. Po mos pash me ble, a mund është dhurat një telefonat me avu? Me thirr telefon, veç tira me tani zonë. A nuk e fiton zemrën? Pejgamberi sallam treguohet kur ka shkuar një herë me Abu Bekrin një takim me një fes, Abu Bekri ka thënë pejgamberit sallam se Abu Bekri ka njoftë ata. I ka thënë o i dërguar i Allahut, jem të shkuar te një fes, mesin e tyne është njëri e ka një kab, po është orator i shkath. Veçitllath ja ka thënë Abu Bekri pejgamberit sallam. Kur kanë shkuar tash pejgamberi alayhis salam me Abu Bekrin janë takuar me ata, edhe ja ka nisë Abu Bekri mi prezantu. Ky është filani, ky është filani, ky është filani. Kur kanë rritë te kabi, ka thonë, kjo është kabi, pejgamberi sa ka thonë, po e ti. Thot kabi, të një bu musliman, thot me qitë fjallë që e ka thonë, me një laf gojë, thot që më ka hinë zamër, me një epitet. Me një laf gojë, thot më ka hinë zamër, shumë e këmë desh pejgamberi alayhis salam. Thot me pak sjellje na muna mi fitu zamrat e njerëzve. Më interesu, a ka pas fëmijë smut, me qyrë që a i ka punë, a i ka ma mirë, nëse vetë ka pas një problem, a i ka te i kalu, thjesht një gjinë afer. Këto e në sjellje shumë që nuk kushtojnë pare shumë.